Dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha mbushni radhat e safave, bashkoni safat, mos lëni hapësirë për shejtanët që të lëvizin mes jush. Transmetosi hadith, në veçanti kur e transmetoi hadithin e pejgamberit Allahu, që pejgamberi Allahu kur i pa që dikush e neglizhon dhe bën distancë në saf në namaz, tha pejgamberi Allahu, a e keni ndërmend që ti bashkoni, ti drejtoni safat, apo Allahu azza wa jall do t'ja prishe zemrat? Distanca bashkore në kohën e koronës, kur të pejgamberi Allahu thënë bashkonu, bashkoni të rupa që ti va bashkon Allahu azza wa jall zemrat. Sa ma larg të rupat, aq ma larg dhe zemrat. Kur tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a keni ndërmend që ti bashkoni safat? A keni ndërmend që ti drejtoni dhe ti rregulloni safat? Apo Allahu azza wa jall do t'ja përmbyse, do t'ja përçoje zemrat e juaja? Tha i parë sahabët të gjithë u kapën, njëni me qetrin shpatulla në supe, edhe themrat i bashkuan. Deri me një transmitim thot i kanë bashku dhe gunjët, nuk kanë lënë hapësirë për shejtanin që të lëviz. Nga se pejgamberi Allahu tha, Allahu azza wa jall ma ka mundësu të shiqoj mrapa ashtu si të shiqoj dhe para. Dhe kjo është veçorie pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tha kur s'pi bashkoni dhe po mani ende distancë, edhe në safa namaz duke qenë, tha po i shof shejtanët e vegjel, të cilët po qarkullojnë mes jush, ashtu si zhvrapojnë qingjet mesin e dhënëve. Kështu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E filozofët bashkohen na tesin për Allah dhe na thonë se ju vërtet po i bashkoni komt edhe supët, apo po japni komt, a ka mundësi shejtani të hinë në kom? Shejtani nuk pranoi që ti përulet babës së njerëzimit, e ka metë shejtani hallit tem dhe hallit tën të hinë në komt e ti. Shejtani nuk e nënshmon në vetën e ti. Për këtë arsye vëllezër të ndershëm, mos i zonë më pasimet këshillat profetike hajgarë, për çkak se për një braktisje të një sunetit pejgamberit Allahu, Allahu azza wa jall i kanë dëshku popuj para nesh.